si të hedhim kupat në rastet e bronkitit, e kemi dëgjuar shpesh të hedhim kupa për problemet të caktuar a shëndetsore, so okay. do të tregojmë një shembul, nuk kemi një shtrat që të, kemi dhe një personaj që të, të shtrihet dhe më pas të atë vendosim, si që është zakonisht si pas traditës kupa, në kuris, o. por do të bëjmë shembulin këtu në pëllëmbën e dorës, diçka që edhe ju në kushtet e shtëpis mund t'ja provoni, pra, një të afërmi që vuan nga bronkitit. Filozofia e kupës nuk është asë një tjetër, veç krijimi në një gotë për shumë, i një vakumi, i një zbrazëtie, në mënyrë që kjo të na tërheqi nga mushkrit, infekcionin ose inflamacionin, ose uj nëse ka në midis të sipave të mushkris. Pra, mushkria ka dy të sipa, njërë ashtë mbi brinjë dhe tjetër është që më mbronë mushkrinë. Kto të dy, arë shqasin si kur të kemi dy të sopa gjami me vaj, kështu të lyra me i vaj. Kur ne tërheqim nga njëra, kjo sigurisht nëse ka infekcione virale, bakteriale, kjo kupa në ndihmon shumë mirë. Hidhet kryesisht e pjesa e brinjve, pa? që këtu mbi sup të këshpatu la sipër, dhe deri në kufirin e veshkës. Po të hedhim aty të veshkë, arësi e, e ndrydhë veshkën dhe e lodhë. Unë të hedhim këte nga pjesa e mesit, ku është ajë pjesa e, e legenit, uh -huh. po si mund të pregatitet. Pra, për të hedhur pra, kupën, ku do të na duhet për shembull, po. Se siç e tha dhe ju mund të vendoset në vendin e gabuar dhe loth një organ të caktuar. Po, patjetër. Pra, çfarë pra, mund të këshillohemi? Cilat ose çfarë mjetesh na duhen? Po. Na duhet ose ndonjë kom që gjer, ose një monedh, për shembull, ne morëm një monedh kështu. Po. Na duhet një copë, beze ose basm ose kështu. Një Tjetër e lesh po, pak. A ja, letë themi 12 me 12 ose 12 me 15. Uh -huh. Në mesin e saj vendosim o dhe e mbledhim këshu. Si të thuash, duham të bëjmë një fitil në kusht e shtëpje. Uh -huh. E lidhim këtë mirë e mirë me perin. E të presim, ka? Jo, krit. E rotulojmë disa herë këshu këtë ja. Oke. Okay. Ja. Kjo ka shumë rëndësi për faktin se... Nëse ne nuk do të ashtërngojmë mirë këtë, mm -hmm. mundet që ajo lënda djekë se që ne do këtu, mm -hmm. të hedhim këtu. Që ndemoni të hedhim? Po, lidhe se ne preve shkurt. Atere, <laughs> të mos nësë bre si poshtë në, në mënyrë që të djekim lëkurën. Po. Ja lidhime dhe njëherë. Okej. Okay. Pra kemi vendosur monetën pra, brënda të copës? Pra, për afërsisht, ja, u bë, kjo këshu. Okay. Por, ka, si ma e gërshërën, uh -huh. atëhere, shiko që bëjmë të ashti, i presim të gjitha këto fijet dhe presim copën uh -huh. të copën këshu. E heqim të pjesën fare? Po, kjo pjesa do të hiqet. Êshtë pak e trash nga palosja? Po, po, sta gjë, ja. ja. Pra, po të vëmë re... Në shkryuar një shport të zëvogëllë. Po, atëhere, qëfar duhet të bëjmë tjetër? Këtë të ashti e lagi me diçka, për shembu, ë, është shumë e rëndësishme që të këj fitili mos të na lagi këtë monedën. Po ajo lënda që ne do të vendosim, të na qëndroj vetëm këtu sipër, në mënyrë që ne kur ta vendosim, ne për demonstrim po vendosim për shembull kështu tek dora. Uh -huh. Pra, flaka të mos na zbresi poshtë në cipën e lëkurës. Uh -huh. Dhe ne për shembull mund ta lëjmë me këtë vajin e ullirit, mund ta bënim edhe me propolis për shembull. Mhm. Uh -huh. Atëre, të filozofia Aha. është këtu, pra ne duhet që ta lagim mirë këtë sidomos po të përdorim do një lëndë djegës e tjetër, atëhere do të ishe shumë mirë që të lagim vetëm pjesën e si për me të... Për shumë, qëfar lëndë është të tjera? Dikur janë herën shumë mirë me vajguri. Ja kuptoj. Jo me benzinë, se benzina si tu ashtë merë flakë në mënyrë të menjë hershme. Nuk e bëjmë do të me benzinë. Atëhere, nuk bëjmë do të me benzin, me benzin <laughs> mund të hidhen edhe me alkohol, për shumë, <laughs> atë vendosë dorë në unë apo juve, ja, ja, atëherë, po e po. quajmë <laughs> që një shëmbull është këshu. Pra, kjo do të vendoset në mbi shpinë në kurizë. Po. Nëse do të kemi vaj guri për shëmë, duhet t'i mbaj urgjensisht të dyja afer me njëra tjetërën. Uh -huh. Nëse e kemi këshu me vajnë e ullirit, kjo do të marri pak e nga pak. Po? Atere, e lëm të marri të digjet si përfaqja e leckës. Se pa. na duhet kjo, na duhet që kur unë të avendos, flaka të më konsumoj, si tuash, atë masën e oksigeni që ndodhet në brendësi të trupi, uh -huh. të gotës. <laughs> Kriohet një lojë? Pra kjo të ashtin, vakumi, nuk hapet më, pa. se e gotë në këshuja. Wow. Uh -huh. Atere, kjo të shfarë bërën, fillon të thith të tërheqi infekcionin. Në qovë se personi që ndronë afërsisht 8 dheri në 10 minuta. E lëm në qovë se personi ka të ftot, ftohje muskulare, këshu, kjo si thua është në mm -hmm. Nëse personi ka pak të të lëmba, pra të pa jo, jo, pjesa... Jo, gjithë hapsira e, e gotës pra. që është brënda, filon të nëzihet. A, ah, e kuptova. A, kjo është një mënyrë, lihet 10 minuta, për shëmbull, ose 8, fillon të athithi dhe lëkura nga brënda mund të rritë deri këtu. Mm -hmm. Atere, edhe këthe e gotën pa frika jo nuk bje. Po, po se i kryova pak vakum të një gjatë po. lëkum të jetë. Atere, mm -hmm. në fund që duham të heqim, e shtypim pak me gisht buzën të bërë, e botës të këtu në ansore këtu, e shtypim, ajo Kryod me rajë dhe hapet me njëherë. Po njitur me të, për brisaj, vazhdojnë të hedhim kupën tjetër, pra hedhi Kto, tre ose, ose katër në një, njërën a në krahun e majt, që nga klavikula këtu pak poshtë klavikulës, deri në nivelin e veshkës, uh -huh. pra gati aty ku mbarojnë brinjët, po këshu edhe tre katër edhe në krahun tjetër, pa i prekur vertebrat e shtyllës korizore. Nuk është prandojnë filozofi, kjo është një, një si thuash, është një tradit populore mira vjeqare. Mm -hmm. Pra, ku nga brezi në brez, është bërë, si të shumë populore. Vetëm një herë, po i dhe të po e pasërë, përsëritet. Po, qëfar mund të hidet, përshëmë, një herë në muaj, nuk ka asin të keqe. Po, qëfar mund të bëjmë ne, përshëmë, si kur në kuptim figurativ, ne të hypim bi trupat e këtyre njerëzve të mparshë muskuloz, e të shojmë qëfar të reja shkemi për para. Pra, kemi këto të rejat, vajrat esenciale, që dikur nuk kanë qenë ajtë të popularizuara në basim baroj me këto kupat, uh -huh. neve mund të marim dhe të bëjmë një lyërje të shpinës me disa vajra bimore esencial. Për shëmbu, nëse kemi dafinën, nëse ekstraktojmë këtë specin djegës, nëse marim këtë ekualipsin, ose vajnë e rigonit me këtë të rozmarinës, si të edhe të vrasim, por edhe të ju japim jetë dhe energji muskujve. Sepse vetë. kemi nëzirë refekcionin për po, mes kupave dhe tani po. është momenti që në atë si përfaqe të vendosim të Funksionon vajra... Funcionon në mënyrën më të mirë. Dhe përtojmë rënda. Uh, mund pranda. të përdorim për shumë edhe këtë qaj e trumzës, oh. edhe qaj trumëzës sa të reja montana, të jepë forcë dhe të jepë gjallëri. Okay. Mund të vendosim të gjitha mungo... kupat në të njëtën kod, doktor, apo mbaron jo, 10 minut që i parë jo, vendosim tjetërën? Heqim këtë e vëm pak më poshtë. Nëse kemi A, dy, okay. mund të përnojmë paralelisht në të dy kratë, është përdorur dhe një mënyrë tjetër, një t'a talyër er mirë shpinën me vaj, hedhim kupën dhe pasaj këtë ne e rëshqasim, për shumë si që është kupa le të themi në bilë kur, vazhdoj, e, mbrud, e, po po, ky vakumi është, atëhere, po? unë në krahun e majtë, për shumë, filloj të alviz gotën nga dalë këshu kështu, kështu, mm -hmm. kështu. Duke, kjo të dhe dhe lukurën, nga fashë a fashë. Dhe ajo e bërë vitë kuqe, aty ku, ku kalonë. Mm -hmm. Pra e lëvizin pak si nga brinjit e kshu me radhë, dhe kjo ku pa fashëtice është më e mirë kuptohet. Si pas të retraditave populore të kahershme, në fakt, po, po, që kemi dëgjuar. po, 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 po,